Presidentit i shkoi në zyrë. E hashim thaqi, nuk roj, ti thot diqka për dy gjëra të veçanta që mba në zyrë, përfshirë foton e ti me papën. Tjerve, mysafiri i madhë nga Brukseli nuk u shkoj në zyrë. As kryeministrit në detyrë, Ramush Haradinajt. Këtë e pati në plan të atakoj, por në një cilësi tjetër, si kryetar partije. Dhe atë bashkë me liderët tjerë politik të Kosovës, Josef Borrell i ftoi të takoj në një sal të kuvendit të Republikës. Nuk dihet nëse ishte e hidhruar me ish-ministrin e jashtëm spanjoll, por Haradinaj nuk i erdhi në këtë takim, pavarësisht që tha se e mirëpret vizitën e tij. Mirëpresim vizitën e Zotit Borrell në Kosovë. Propozimin nga BE për agjend të përbashkët në Obileç për inaugurimin e filtrave të ri me projektin Green Deal, për të cilin falenderojmë Bashkimin Evropian, ishte i pamundur të akomodohet në agjendën time për shkak të angazhimeve dhe obligimeve të përcaktuara më herët. E në vend të ti, në takim të Borrell e dërgoj sekretarin e partis, Besnik Tahire. Haradinaj nuk ishte i vetmi që bojkotoj spanjolin, njëjt veproj edhe shefi PDK-s Kadri Veseli. Në një konferencë të pazakonshme për media, a je quajti të pakuptimt takimin me Borrell. Çfarë do iniciative për rinisje të procesit të dialogut me palen serbe, është i tejkaluar dhe i paqëndrushëm derisa Kosova vazhdojnë me qenë peng i natëve dhe papësive për të bërë kompromis dhe për të gjitur zgjidhje politike. Ish partneri i Veselit dhe Haradinajt në qeverin pan Fatmir Limaj nuk refuzoi ftesën, as sërbët. Erdhi edhe Albin Kurti vetëvendosjes. Isa Mustafa i LDK-s po ashtu. Këta të dy nuk është se bën shumë muhabet, teksa pritnin Borrellin, por qeri atyre ishte pak më ndryshe kur rokën duart me spanjollen. E ky, pas këtij takimi, shkoi në Obileç. Atje nuk u pa asnjë politikan vendor i nivelit të lartë.